Pasha Allahun që që të lashë, ai po e. Aha. Ty ben pasha pos pare mi mo. Do me thonë një dy e tënë e vish me qato 150 euro. Po, vallahi qata. Vallahi dimi drumës vet. Pasha Allahun që shto, kush ban rahmet në kush më në një mu ma, se se. O, katastrofë, dhe shpia s'po në vinë kërgja, kur s'ki që me honë me pije, laqet shtrejta krejt. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Ferizajt në këtë ambient të bukur me lule. Kemi ardhur me e vizitu një çift më shumë të cilët jetojnë të vetëm. Po shkojmë ja trokasim derën, po e shohim se si e kanë gjendjen, po i ndihmojmë dhe po shpresojmë se pas publikimit të videos me dalë në ndihmë e mos me harru. Hajde. Zarfi i Mërgimtarit, një zarf dashurie për ata që na rritën me dashuri. Ndihmo, dhuro, ndërto me zemër. Që ba sa mirë i kanë një lulat. Mashallah. Hajde, Mirëmëngjes. Mirëdita. Si, a je mirë? Hajde, burë. Qa po ban? Vallahi. Qysh po kalan? Rahat. Rahat. A je mirë, a je gjallë? Vallahi. Qysh e ki emnin? Sadre. Sadre. Bruti. Kena dalë me vizitu pak, basa Sadre. Faleminderit shumë që keni ardhur, se vallahi shpesh herë ju kena thirrë nëse na bo tepër, po Jo, pa marak. zori çka s'ban. Pa marak. Ku të më shtu, çka thonë zori që nder të osmit. Po, deri ka orani. Po. A dalëm ulëm që atë dikon? Jo, një mrena. Ja, hajde dalëm për jashtë, ma mirë. Ma mirë jashtë. A, e, po mirë se, që t'ja bënë i karrik. Ja, ja, hiç mos bëj karrik. Hajde ulëm bori. Jo, s'muj më hugjën. As mund është te. Jo. Dhe ma një karrik, koj me hi. Po e fisnike thuj. Dhe ma një karrik jashtë. Punësa. S'ka prit. A mas. Qysh je zoj? A je mirë? Mirë, me Qa po ban? thonë nalt, rati të. Pa. Ja, që të e marrë. E uli bacën se në rrita ne. Bëja dhe këti një. Ja, ja, mu jo. Ja, ja, s'ka nevoj mu. Që një vjetë jam me konë, Allah, Allah, në zërë jam. Sa drejt emnin, a? Po, deri ko, më rrinë konë time, drumë, se di që i kam të mirë. Ja, sa vjet e ki Konë basa sa drejt? I kam 53 jam. 53, tu më sa vjet e ki se po pritaj mi bo e sop. Vjetë i kam 73 për. 73, që ma let ke qështu. E nusja, sa i ka nusja? Nuse i kohën 63 jam. Që më bjen? 63, a? 62, 63. 63. Fëmija keni? Ja, s'kam. S'keni fëmijë. Veç me As djem, as çika. Ja, ja. Që të kena me të ngujnë, jo me Aha. Allahi Allahi ndot, Allahi të inshallah. Amin, amin. Me shnet, qysh tha që... Wallahi kur qysh me snet jam, me kom jam dhe prej këtu deri në fund, kam të pime më rrinë, sukur drun edhe dhimë kam. Që letrat spitalit, Po. jam konë frek e kum bo një CD. Aha. Edhe mi ka që këti laqet, e kum bo një CD, që të qimi spitalit që kë. Po. Që kë spitalit, ajo ma i moqëm që më konë spital. Po, Ja, këtu kë kom para dy vjete kë kom. E që e frek që më konën, e kum bo një CD. Që që të. Kam nëjë sa Sikur s'po një, njës. një javë, një javë, ditë, dy javë, si kual dy javë. Që kjo që e kum bo Dhe thonë, pas ke dhimbje të belit, dhimbje të këmbës majt, lodhje plogështi dhe ka qenë i hospitalizuar në Ferizaj. Alergji. Edhe që kjo radiologi, të. Që kum e këtë dejen që më ka. Shenja për spondilozë lumbale, të konsultohet mjeku ordinues. Zoti të shëroft, baca Sadre. Amen. Kallzëm qysh po je tani? Vallahi me jetuar, viran pasha zotin Ja? me një penzi, Me një ilaçe dytë, edhe shoh që është për tensioni gjakit. Aha. Edhe kjo me ilaçe që ashtu, unë që ashtu, që ne, qek ne, me hangër, me atë, vallahi më zve. Qa ke punu, sa je konë më i ri? Unë jam konë e Lesan, Aha. kom punu në fabrik, Fabrik. fabrik çimentës. Cementit, okej. Po, jo të rrejta se në fabrik të salonitit, të gypave. A, të Se unë gypave. gjithë me çimentën. Okej, okej. Po. Kallzëm Një kombinat. që ta bërë që shtë kush e ka bo? Ha? Kush e ka bo Që që ta të bërë? bërë, që të bërë vallahi, Veç drejt më ta kallzu gruja. Gruja, mashallah e pasë. Gruja o maraklin lule. Ata të e pasit bo një bashtë të vogël. Po, vëllai, ka mjellë do patligjane, me hup kohë, se kjo për tensionit, të, po. me nejtë mu, me nejtë heq, veç dhe që ti të tani. E uja, s'keni a çka pisha dhe konta me ujë të mos Jo, ujë kam që ku e kam qeshmën, po pi mundshme se po nalet ujtë. A po nalet? Po, po nalet ujtë, të ku po nalet, pi kena konta ta. Po, a pe merr penzionin? Po, penzion. Po. 150, a? Po. Aha. Edhe... A pjo dalin për ushqime, për barna? Ma jo, më vëlla, për rryme, për... Për me pse, pas që Allahën që që të lashë, ai po e. Aha. Ty ben pas e pos pare mi marr. A, zotit mi muft. Po, po, e që se i posh, i posh. I posh. Që të, që, që ke, që ke, që ke, prita, vallahi s'kum pas pare. A ki në kanë tjetër të familjes, a ja? Ja, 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 s'kam kërkan. Kërkan. Ki shpinë e ke bo vetë? Allahin edhe juve, po, shpien, që, që ke. A pja u qelë derën e në kush apo vjen? Ja, o jenë pri shqiptar të vlla vjen. Mm. Ndihmi qysh po kaloni, apo keni dru, apo keni... Vallahi ndihmi dru më zve. Pasha Allahin që shto, kush ban rahmet në kush më në nimu ma, se se, mm -hmm. Vallahi, bilahi, hiq për do. Qajo problemi ku ma shtinë nërmen, problemi më i madhi qajo. Se njeri me hongër, mos pas qenë vlla, me hongër darkë, një sillë e ki, apet njeri nuk vdes, a për drunë të problem, se drunë qitore së një gjonë, po. ato do të një siguru për po. Isha dhe që atje i paske po? Po, i kum pas vëlla, i kum asë të kanë me, se, të, se na punojna me zarbë. Mas shumë të me zarbë. Që po. Gruja, apo mundet më kujdes për ty, a? Vallahi. Apo mundet me përgatit ushqim, apo mundet? Po, që ata po. Që ato bolla se në rota, po dhe kjo me smujnë e vetë. Po. Të në dhe në po bona, barë për bona, po s'kam s'kam me bona që taj. Mm -hmm. Ku jena martu, kena thonë që të me këqyr një që. Po, dohet po vëlla, që ashtu. Që ashtu, e. E, e hallin ma të madh, që e keni? Për pas druve që i përmene, që e pas këtë nevoj? Vallaj, hallin ma të madhin që drunve mm -hmm. edhe që të ilaçet. Ilaçet. Po, tyve që të hall ma të madh që të pjadhohet nuk kam. Po, do me thonë një dy e të në veç me qato 150 euro. Po, vallaj që ata. Strujën, strujën manolin, s'pe muj për muj, se strujën së në të pagu heq. Muj për muj manolin. Tana atë nalë, unë e lërë që së hajtë. Po, zotit një muftë. E, bashën e ke botea, nusja? Po, jo, vallahi, ajo si jo, ore, nuk muj. Heste, a? Jo, vallahi, s'muj, unë. Unë e veç dalë sa mos më koqit kejt, edhe me dalë pak në përbërë që shto. Po. Naj herë, mos pe muj, kjo do të me shku në qitore, kalal, kalal. E, që sa vjetë jeni martu? Jena martu, vëllai, që e ka, e ka bëjë 20 diçka vetë, po. Po. Fëmi hiç s'keni po. Ja. Jo. Zoti një muftë, pas asadre. Vallahi, mëre, mëre ti da ka mirë. A man qëto me qenë, pas asadre. O, faleminderit shumë, Allahu ju ndihmoftë. Amin. Qele, qele. Faleminderit shumë. Që dhe një është. Shumë faleminderit. 300 euro jam prej mërgimtarëve, pas asadre. Shumë faleminderit, pa i bon për që ta i do që që ta i pa, pa, pa më më hekë së mu ja. Allah, të dhimtën e këtyne kum pas. E, edhe me hongër me piju kena ble. Faleminderit. E na me zotit kanë me dalë njerëz me të ndihmu për ilaçe, për drue, për tanat. O, se ta he, ti ko kënë fjalë që po dukësh ti edhe ju jeni për qatë punë. Ase, edhe Allahi inshallah ju shpërblen Amin, me tave. gjithat mirat se kur qëni minimum dikuj, që ka nevoj, Po. po dhe Allahi ju ndihmon juve. Amin. Inshallah në momentet më të vështira Zoti Amin, ju ta lidhë amin. ju pështon. Amin. E faleminderit shumë. Ja. Kur Po mundesh me dalë? vallahi jo. Jo. Jo atyve ku dala gjenal për në ilaçe, Aha. veç me kerret e tyve. Po. nuk se. E harshin kur përbleni, ushqimin? Hardin që të e kena qitura. Afër, a? Shkon gruja. A, Gruja po shkon me marr. Ka një herë ndërkoj shi që tu, kush ka kerre. Sa të sa dre aktive moni sen. Ade. po. Po s'kena se ama një buk, Mhm. një tragjoth, një tragjiz, që është një Po, që po, që po, sene. Me që të po ka përcene. Hajdeni tu Zotit vallaj. ndihmu pas atë. Hen mena pa kallzoj shpinë që keni. Atë ta frajde atë. U, numrin e telefonit në ma. Po, ma e din përmensh? Po, po, po. po. Këta është që sa de. Dashur njerëz mirë, ata që dojnë me ndihmu, Basin Sadri është me të shoqen e tij. Basin Sadri është 73 vjeçar, nusja e tij është 62, gati për 63. Janë në qytetin e Ferizajt. Rruga Gazmend Imishta, numri i telefonit, po japim që tash, a e din përmendsh? 27. Po, numri i shtëpisë 27. A po e di përmendsh. A e thuje? 045 538 150. Okej. 538 150. Mashallah. Që në mena, kallzoj pak qysh e tani mena, Po. të afra jo shime të ndëri këtë. Anë. Që të salloni, me bardaka me, me krejt, të bojnë Fymën aton e bëj, me e plem se në tjetër s'kam, s'punojnë as një këtu hiq, as frizës, as do s'po më punojnë hiq. S'po të bojnë frizat, ha? Jo, valla, më kanë prish. Veç ashtu, kum lanë mos me do këtha toka. Që të flenaj plaku, që të flejone, nalë kërkoshi se katastrofa, veç që të që rrina në dy vetina. Të, që të rrina, Hajde, hajde. që të rrina, që të flejna dimnit, Që të hera të me. që të rrina, vera dimnit që të jena të nejtë. Që ke më e vogël që të. Të zure s'më punan, këta të zure s'më më nejtë heq. A s'keni televizor, ha? Jo, valla, që një muj ditë na ka kallë diçka. Jo, që fryti që ajo fryma shiu. E Pa i kallë pa e mirë sot të prishi. mbi televizori kur jam. Na prishi. Kur që sot të mbi. E që të ma shumë të rënë qëto, na rrina qëto, që të hojna, pina kaj qëto. E që qëfare të zi, dimnit dhezëm drua, dhe, në dheum, katastrofe që qëfaret. A që na bo. Banjën, a i ka banjë kurse? Po që banjë që të kena, që banjë që të kena. Që kjo veç se ja ka bjen, o, që po hi vetë këshirë, këshirë, që Po. kjo veç kur bjen në ditë dhe Bojleri? A pju bo bojleri? Bolerja, që të poshtë, A pju bën? po, boleri po, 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 boleri po, që të kena bolerin. Se këtu nuk ka kanë dhonë, e kena shti që të në qërë, që të në dhonë. O, katastrofë, dhe shpia s'po na vin kurgja, kur s'ki që me hongë me pije, ilaçet shtrejta krejt. Se që të janë fëmijat, që i përdori qokët nalt, zemrës, lukthit, këtu e ka e ke për gjakësi, që s'ka gjakësi, këtu e ka për ashta, për me gjënu ashtat, Fëmijat që të janë më për dhe kur kur që që të janë. që të janë fëmijat që të tri janë, që të trija edhe që kjo kalta që të janë fëmijat. Edhe që të janë. Po edhe kjo vitamina B dëmoj që të të mirë. Që të janë të përdorni. Herë më vetë janë gjakit, por nuk u mujt mi ble se 20 euro është një. Nuk u mujt mi ble që që të janë. Dashur njerëz mirë edhe një herë, ju baj thirrje, mos me harru këtë çift janë në Ferizaj. Rruga Gazmend i Mishti, numri i shtëpisë është 27. Numri i telefonit 045 538 150. Që kjo. Sa Po. tri prukti. Do të thonë janë një çift që jetojnë vetëm, nuk kanë fëmijë. Baci Sadri i tregoi hallet e veta, ka nevojë më shumë për ilaçe, Vallahi, edhe për ushqim, edhe stinën e dimrit, për dru. Ti fotografoj me ilaçe. Po, po shumë mirë. Qysh e pata emrin zojti? Migrija. Miri, e te e ke bërë që park që shtu me lula? Po vallahi kadar kadar kadar. Të lumshin durt. Me zemër, me ase. Mashallah. Smutja me zemër, me gjatë nalte, moshnite. Këta në t'i kam po, Zotin ka një mukë. Zoti trujt. Për mashallah e pas ke bo. Valla, pas... E mboshte çka ke mjell? Patligjona Ta çan. pasi gjona, ta pak spesa që ato, Na. kur gjë heqë. Ani do ka kanë rrit mashallah. Sa para det atën, Ani shumë mirë. sa pas me nejtë, se më kanë thonë mjekt në për lula me nejtë. Aha. Se oj, atë për, Po, po, për zemër, se po. kam dëpt. Aha. Zemrën e sa, me nejtë në për lula, të rritet pak. Po, apo përdor ilaçe për zemër? Po, Apo janë shtajta? po bo e shtrejta ka 10 euro. Një. Kjo i ka në lërista me H edhe amlipin të 5 që të nëzemës. Okej. Amlipin 5 dhe kardiosper Se aspirin. veta edhe më herët, atë ka gjetë këtë ty, atë këto. Alla. Të 298. 298, a? 298, që Po, dhe këqyrë se me pas babë. A, ne, zoti Se shpërbleft. As më bajnë me hija, Na. krejt, e vetë e loj, vetë e shploj, vetë krejt. Zoti shpërbleft. Shtire edhe qatë mrena. Pa mirë A keni ku mi atu, a keni frigorifer? Po. Maqinë teshave, a keni? Po, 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 jo. Jo punon, po. Po, jo, i kena, kësa i kena. Kush të punon? Frizi. Frizi? Ka një herë, Jo, a? ta se po, Ka një herë, namo. po ka një herë. Që, që aty? Kejt sene po më prishe. Kush do me fitu sevape një friz m'ja pru, m'ja u ble. O, vallaj, kush? Zoj, ka, mo? përshëndes. Përshëndet aty. Zoti të rujt e kale sa më mirë. Basa Sadre, Pi ka i gjeti? unë jam i Skënderajt. I Skënderajt. Po. A, po, ka. Mira? Bash pi venit trima. E, qashtë. Trimat kanë dalë për ati. Faleminderit. Inshallah na lëshojnë që ato. Ma shpejt bën të Me emër të Zotit. Hajde hin mena ka dole. Po. Hin po sha. Faleminderit shumë. Hajde, Edhe vëlla. një herë po ju them e po ju përshëndes. Kale sa më mirë. Allah ju ndihmoft. Amin, tomë, inshallah. Ditë ma të liga Zoti ju ndihmoft. Amin. Që kjo që më keni ndihmu mua Allah inshallah e kthen juve me të Amin, mira. kejtë, inshallah. Hin mena po sha. Faleminderit shumë. Oh, o ditën mirë edhe me më Hajde, falë që valla. valla ju këna thjesht shpesh. Jo, pa marak, po dej sa ju ka orani. Po, po faleminderit. Jes mos janin. Allah ju ruaj. Hajde, Allah ju rujt juve. Hajde, faleminderit. Pa mirë shumë të ju. Dash njerëz mirë, unë ju e shfrytëzoj rastin. Ju falenderu si gjithmonë që vazhdoni me gëzu këta njerëz, Zoti ju gëzoft edhe juve, edhe një herë ju ftoj me ndihmu këtë çift, janë të më shumë e janë vetëm, nuk kanë fëmijë. E Seferi ju don shumë, shpresoj që edhe ju e doni Seferin. E inshallah si gjithmonë shihemi për mirë e për hajr.